Situata e peshkimit në Shqipëri ka problematikat shumëta si pas kontrolit të lartë të shtetit. A i publikoj këtë raport 2 javë më parë, dërsa zëvëndës Ministri Bujqësisë Roland Kristo u je përgjigje disa për këtyre shqetsimeve. Portet e peshkimit dhe gjendja e flotës anijeve ishin disa për gjetjeve të raportit. Portet e peshkimit në vendin ton menaxhohen në mënyrë jo efektive dhe kanë probleme të dukshme në infrastrukturë, nuk kanë kapacitetet për të gjithë flotën e peshkimit. Zgjidhja sipas ministrisë janë privatët. Për 20 vjet ai subjekt që do të investojë për të ndërtuar një kantier për riparimin e anijeve të peshkimit, do të marrë një pjesë të portit për ta ndërtuar me kontratën 1 euro kontrata. 85% të peshqve që me vlerë tregtare në të gjithë mesdheun janë ose të mbipeshkuar ose janë vazhdojnë të jenë në mbipeshkim. Një tjetër pikë e raportit të KLSH-s ishte edhe Korani i Pogradecit. Ekonomitë e rritjes së rasatit të Koranit në linë dhe krapit në Zvezd nuk furnizohen mjaftueshëm me ujë dhe cilësia e tij nuk është në parametrat e duhura. Vitin e kaluar ministria realizoi hedhjen e 1.5 milion rasatëve të Koranit në liçen, për të cilët Kristo thotë se janë nga 3 gram secili dhe kanë 90% shanse mbijetese, ndërsa për ujin ai shton se janë burime afro 60 vjeçare. Është ndërtuar që vitin 1964. Ato burime ujë kanë qenë, ne nuk mund të marrim të gjejmë burime të tjera. Një sqarim vjen edhe nga peshkatarët atje. Si çdo vit jemi në periudhën e ndalimit të gjetjes të Koranit, në një mars pasaj hapet peshkimi. Parashikon bllokimin të mjetit, të motorit dhe të mjetit, si dhe vendosin në gjithë mbi 3 milion lekë në periudha shumimi. Nga peshkimi dorëzon librin. Për sa i përket gjetjeve të tjera të raportit, Kristo pranoi problematikën me inspektoratin e peshkimit, ndërsa shtoi se do të investohen 300.000 euro dhe do të blihen 2 anije patrulluese. Thank you.